الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل فالندرم بريتي فعل ذنديم كركم صلوات الله السلامة يدرقين محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشم شق وتي فسنك dhe gjithë pasues dhe të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë lein Allahu ta zgjel me mësimet që kanë të bëjnë me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sot do të flasim në pika të shkurta për moshën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i vjen shpallja, kur i vjen vahji dhe formën se si i vjen vahji dhe shpallja dhe se si bashortja e tij Khatijja radhiyallahu anha sjellët dhe i ndihmon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i ban 40 vjet e 16 muaj e 12 ditë. 40 vjet e 6 muaj e 12 ditë. E ka pas emrin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sipas numërimit me hom. Në ditën kur i vjen shpallja në shpellën Hira. Me 21 Ramazan, me 21 Ramazan, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të vitit 610 sipas lindjes së Isaut alaihi salam, i ka pas pra 40 vjet e 6 muaj e 12 ditë. Kurse sa kjo është sipas numërimit të jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me hon. Kurse me dill, pejgamberi sipas numërimit me dill që na sot e bëjmë numërimin e viteve dhe muajve, i ka pas 39 vjet e 3 muaj e 22 dit. 39 vjet e 3 muaj e 22 dit. Që ta ban me dije se njeriu i cili e numron ymrin e vet si pas numrimit hënor, do të zakonisht me mosh është ma plak, për dalim prej ati që numrimin e vitit e ban si pas numrimit me dil. Për keçak për nga mesha sen, si pas numrimit me hon, i ka pas 40 vjet e 6 muaj si pas numrimit me dil, i ka pas 39 vjet e 3 muaj e 22 dit. Kjo është pejgamberi i njerëzimit, që njerëzit ja kanë numru edhe çdo frymëmarrje hall e hall ime im. Të çdo se ndihet mirë, qartë, as i qartë. Dhe rastësisht këto i përmendi mas 1435 viteve se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka pas imrin, çka edhe deti ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe gjithë kjo rjedh nga dashuria e madhe njerëzimit që e ka pas ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse na sot e bëjmë një test të vogël këto, dhe një test shumë modest, shumë thjesht, dhe unë një pyes sa fëmijë ki, edhe t'ju pyes cili fëmijë cilën datë ka lindë cilin muaj. Ndoshta shumica prej nesh nuk do ta dim, unë jam i pari prej atyre që nuk e di. Kurse për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që shënë si e ka njoft njerëzit. E gjithë kjo vjen nga dashurie e madhe që e kam pasë ndaj këti burit të madhë. Që e kanë ditë gjdo sen hol e hol. E kur të mërimi në shala dikur ma vonë, të përshkrimi për nga mberi së vësëllëm, kini me pasë edhe kimët e bardha që i ka në mjekër, i adin me numra, edhe kimët e bardha që i ka pasë në kryin flok, i adin me numra. E din që ka që të në kimët e bardha ka pasë në mjekër, që ka që kimët e bardha ka pasë në kryin flok. Të çkaç në mënyrë timt dhe precize e ka njoft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është arsyeja sepse na i mbajmë këto derse para xhumoje për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ta njoftim njeriu më të mirë, më dashur tek Allahu azza wa jall. Njeriu i cili neve na shpëton nga zjarmi i xhenemit dhe pasimi i rrugës së tij, pasimi i tij na garanton dhe siguron xhenetin. Asja vlen na mundal dhe më mësu rreth jetës së këtij burit të madh. Pa dyshim se po. Dhe ajo që është me rëndësi është që duhet me pas sabër dhe mi lidh derset njëna mas tjetrës. Me bol lidhshmërinë e ligjëratave, sepse këto janë rënd njëna mas njëtë tjetrës. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpëllën Hira, kur i vjen Xhibrili alayhi salam, çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha Xhibrili më tha lexo. Tha erdh dhe më tha lexo. Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e parë herë se njëf ke këtë. Vjen dikush i panjofshëm, thot lexo. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
Ka qenë analfabet. Ska dit as me lexu, as me shkru. Zdin. Edhe vjen një abangjini i hujt, thot lexo me një vend, me një mal, me një kodër, me një vend të lashtë, me një shpellë të thellë. Edhe vjen dhe thot lexo. Sa pejgamberi thot, i thash nuk di. Mane Bikari i ka thon, nuk di me lexu. Sa pejgamberi thot, mor Xhibrilin. E mbrethoj me krahërorët e ti aq fort. Kur i thash se nuk di, aq fort, sa që zote hupa vetë dijen. Mrat fikt. Tha mrat fikt. Nuk isha më në vetë dije se çka ndodh me mu. E tha dikur merd vetë dija, më tha Xhibrili edhe njëherë, iqra. Tha lexo. Që ta bën me dije vështërsin dhe rëndësin që e ka pas për nga mejnë sa sërën për ta arrit kjo shpallje, për t'i ardhë kjo shpallje. Tha për nga mejnë sa sërën, poj Hatigje, tha, apet e hupa vetë dijen. Apet e hupa vetë dijen. Qatë shumë që më shrëngoj Xhibrili, e hupa vetë dijen, nuk isha më në vetë dijen. Të shëni qëfar sikleti, qëfar rëndësie. Tha më tha për streti herë, lezo. Apet i thash, ma e në bikari, tha nuk jam nga njerëzit që din me lezum, jam analfabet. Apet tha mërë më shrëngoj Xhibrili, aq fort, sa që hupa vetë dijen. Ata merë menja dhe e ki provu dhe njerë të dikush me qëtërëngu aqë fort, edhe jonë fit me qëtërëngu në gjeks që ti me hup vetë dijen, qëfar sikleti, qëfar dhimbje, qëfar rëndësi është kjo, që dikush me marë me provu sot ndoshtë të vdes nga dhimbje e madhe, nga telashe e madhe që e ka kjo shrëngim. E thot për nga mejri sa sellem, masi që më nëshoj Xhibrili, më tha ikra bismi rabbi kell ledhi i khalat. Tha lexo në emrin e Zotit tënd, krijuesit tënd, i cili të krijoi. Si çeni sa letë lexojmë na këtë sot ajet, këtë ajet kuranor. Shumë mirë, shumë lehtë. E lexova unë, s'u djersova hiç. S'u lodha hiç as sumrat fikt. As s'u dash me lodh zonin sepse ka mikrofona, zvushnika që ndëgjohet mirë, pastër, pa kur një farsikleti. E neve na ka mejt vetëm me praktiku këtë. Vetëm me qelë që tapin librin edhe me ledzun. Apo në gjami vetëm me qelë vesht edhe me ndëgjun. Kur gjos kërkot prej nesh. Vetësa me hup kohën kotë, më të sa me mendu në gjonat që s'kan vlerë dhe pesh, vetëm qeli vesht dhe ndëgjohë. Që kjo është ikra, që tash najmi të praktiku, urdhën e Zotit ledza. Që najmi të ledzu edhe atë ledzim që ka jam sëjmë njëri tjetërit. Zdu shmekon edhe asë për atimve që din me ledzu e asë me shkru. Asë du ish mu lovë, asë du ish mu djersu. Asë nuk kif tafë sepse kina bo në dzemi, asë nuk kin dzetë sepse kina bo klimatizim. Asë nuk du ish me lovë dhejshë sepse ka qka. Ka zvushnika, mikrofona, tanat mira, ti veç nga. Edhe prap në sëngojmë, edhe prap në sëlezojmë, edhe prap tri të tonë nuk e praktikojmë dhe zbatojmë këtë rrugë. Rrugë dhe urdhën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A shiqonja i me sa vështërsi, a konë në rrezik jeta e ti, vetëm për të ndëgju fjallën i këra leza. Me gjithat, na edhe që këtë lezo me shumë lecime, me shumë kolaj lëke, nuk imi hazër, nuk imi të gatshëm që me praktiku dhe zbatu në jetën tonë të përdishme. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam natyrisht që trishtohet. Habitet, s'ka koment. Nuk din çka ndodhi. Se nështë e kuptu se kjo është Xhibrili. I vishin lloj-lloj mendime shkri. Çka mos ju sit kena për kush ke kin njerë, çka do shti prej meje? Pse ka që më shtrëngoj, pse u pa vetë dinun? Çka ken këto lafe, ledzo, une kur zdi me ledzu? U trishtu për nga meni sa sallam. Rezultati mëj mëdhi trishtimit është që njerën të ketë efe, të ketë ftoft në dhecin më të madhe, të dridhen nga ki ftoft, e të djersot nga ftoft i madhe. Shëni, është djersi hatash, ma i djersi cili del nga ftofti i madh. Dhe jo çdo kujt i ndodh kjo. Këtë ciklet e pat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kaç ciklet të madh, kaç mërzi të madhe, kaç breng të madhe,
sa që u shashtris Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ku shkoi me jet për krahje? Ku shkoi me jet për krahje? Shkoi te Khatija radhiyallahu anha, te shtëpia e vet. Më njëherë. Shihni çka do të thonë gruaja muslimane. Gruaja e urtë, e mençme. Gruaja domaçink që e mbledh burin e vet. Shihni, kjo gruaja e madhe e ka luajtë rolin më të madh në rruzullin tokësor, më transition. Që burin më të madh në problemin të lashën më të madhe ja ka përforcu kam që me vazhdu vahjin shpallin e Zotit. Ky moment ka qenë momenti më i rrezikshëm për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Më i rëndësishëm që dikush mi dalë në krah. Për këtë shkak, njeri i parë i cili ka pranu islamin, i cili ju bo tabi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, është gruaja Khatija radhiyallahu anha. Kjo fe u ndihmu me muslimanin e parë që e ka emrin Khatija, gruaja. Që shumë bura sot me ju kalzun dhe një regull dhe parim të dinit të shëriatit, jo që s'janë në gjendje me të ndimu, s'janë në gjendje me ndëgju atë parim dhe regull. Mos flasme që duhet ai me riziku diçka, apo me sakrifiku diçka për atë regull dhe parim fetar. Khatija radhiyallahu anha e mbledhi burin e vetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I tha pejgamberit, thëm zem milun, i tha mlom, o i Khatija, mlom. Tha u bënë helaq, shkova pësht, jam shashtris, zbesoj që masodit ma une kam e pas jet. Kështu me këto fjallë për nga me, sallem, ju drejtike Khatijës radhiyallahu anha. Khatija radhiyallahu anha, këshirë një qëfar gjesti, dhe qëfar qëndrimi mërë ndaj burit të vetë për nga me, sallallahu alaihi wasallam. Këshirë një gruja e mirë si sillet me burin e vetë kërkot të lashe dhe problem. Sepse pejgamberi sa sem ka pas 10 probleme dhe problemin e ka prun shpe. Ska dal jash me piskate mi shku velvelja. As ka bo panik matë madhe. As ka bo uzbun. Por qka ka marë qëndrim të një burneshës muslimane. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kella. Tha nuk o qashtu si thut jo bur jem. Gabim tha e kjo bur. So qashtu si thut te. Wallahi, la ju gzik Allahu ebeda. Tha vallahi, Allahi ti kur s'ka me t'hup. Kur Allahi ti s'ka me t'hup, kur s'ka me t'bohelaq. Gabim tha e ki qëndrimin. Tha për nga meri sallam, kjo ka qenë thot, hapi i par, gjesti i par e Khatijës që mu tak me mnal. Ala i tha, ka qenë stres. Ala ka qenë në trishtim. Ama ja tha fjallën e par, tha gabim, tha ije. Nuk ka qështu si thu ti. Lusë Allahun azogjër që të kemi do binga kjo që të gjumë. Vajzdem me lejnë Allahot në gjumon e arshme kullu ka u një hadha. O stakfirullah e li valekum fë stakfiru. Innehu huwa al-gafurur rahim.